Tashmë të gjitha matjet që do të bëjë zyra e regjistrimit të pasurive do të jenë digjitale dhe pjesë e sistemit global. Me ndihmën e Bashkimit Evropian, Ipoteka Shqiptare ka arritur që të bëjë këtë sistem me koordinata elektronike, të cilat lidhin me njëra tjetrën jo vetëm 16 zyrat vendore të regjistrimit të pasurive, por do të ketë akses edhe jashtë Shqipërisë. Krye regjistruesi Liran Muho tha se tashmë jepet fund epokës së matjeve të gabuara dhe mbivendosjeve që kishte në pronat e të gjitha. Me këtë sistem kemi një rjet permanent sistemit global të navigimit satelitor në të gjithë vendin. Dhe në këtë mënyrë do të sigurojmë një mbështetje të rëndësishme për regjistrimin e pasurive të palyç. Matjet e sakta që do të sigurohen direkt në teren do të bëjnë të mundur përcaktimin me saktësi të lartë të kufijve të parcelave, duke shmangur mbivendosjet e pasurive dhe duke siguruar një bazë të fuqishme koordinative. Tashmë çdo lloj dhënie që vjen re nuk do të ketë më mangësi në matje. Ministri i Inovacionit Arito tha se shumë shpejt do fillojë dhe regjistrimi i sakt elektronik edhe për hartat e pronave që janë bërë më parë. Për të përmirësuar cilësinë në mënyrë masive të informacionit ekzistues, por duhet detyrimisht të fillojmë që çdo informacion i ri që hyn dhe që del nga zyrat tona të jetë sipas kësaj reference unike. Sistemi Alpos do të ndihmojë edhe Agjencinë e Legalizimeve për dhe atë të kthimit të pronave, të cilat deri më sot kanë probleme në mbivendosjen e parcelave që legalizojnë apo kompensojnë. Duhet ta mirëmbajë vazhdimisht provave.